Të nderuar televizionistë, në këtë edicion do të ndiqni në stadiumin Fadil Vokri në Prishtinë luhet sot ndeshja historike aty ku përballet Kosova me Turqinë. Fitoria do t'i siguronte të dardanëve një bilet në botror, ndërsa ekipi kurqezi pas humbjes në Varshavë që mbylli rrugtimin pas suksesit të botrorit 2026, sot përballet në një duel miqësor me Ukrainën. Do të vazhdojmë edhe me tituj të tjerë gjatë edicionit qendror. Kryeministri Rama vlerëson se heqja e taksës së qarkullimit do të ndikonte në uljen e çmimit të naftës, por në anën tjetër do të sillte katërfishimin e pagesës nga qytetarët. E ndërsa karburanti po shtrëngtohet çdo ditë, ministri i Bujqësisë vendosi që të heqë nga skema për këtë vit mbështetjen me naftë për buqit dhe blegtorët. Shkoni merreni vetë naftën tuaj në Hormuz, sfidoi presidenti Trump Britaninë dhe Francën pas refuzimit që aleatët patën për të përfshirë në luftë. Trump gjithashtu paralajmëron se lufta me Iranin mund të mbyllet së shpejti. Të nderuar televizionistë, mirë mbrëma dhe mirë se vini në edicionin qendror. Afro 2 orë na ndaj nga ndeshja historike e Kosovës përballë Turqisë në stadiumin Fadil Vokri të Prishtinës. Emocione, besim edhe shpresë se Kupa e Botës mund të flasë shqip këtë vit. Pavarësisht kundërshtarit që kanë përballë, dardanët kanë treguar një karakter të fortë dhe luftarak në fushë dhe do të provojnë që në 90 minuta të japin gjithçka për të qenë surpriza e madhe e këtij edicioni. Ne do të marrim live emocionet përpara ndeshjes me kolegun ton Altin Sulçe, i cili ndodhet në këtë momente në Prishtinë. Altin, mirëmbrëma dhe mirë se vjen. Besoj se je mjaft i kënaqur që je sot aty mes qytetarëve në Prishtinë, mes emocionit të sportdashësve të cilët pa diskutim dëshirojnë fitoren e Kosovës mbrëmjen e sotme. Fakt, është një atmosferë magjike këtu në zemër të Prishtinës. Jemi në bulevardin kryesor, një ndër arteret e rrugëve kryesore. Shikoni lumin me njerëz, lumin cilët gjithë njerëzit vinë në drejtim stadiumit. Njerëz të gëzuar, njerëz që e kanë kthyer këtë ditë në fest, njerëz që vetëm festojnë, përshëndesin me flamuj kombëtar, me ngjyrat tona karakteristike, natyrisht edhe me flamujt e Kosovës, por gjithashtu ka pas edhe tifoz turk, cilët kanë qenë këtu prezent, ka krijuar një fest fantastike për të shijuar një ndeshje futbolli. Është emocionuese sepse të gjithë sot janë gati për një ndeshje të madhe e cila pritet fillojë në orën 20:45, pra Kosovë Turqi e vlefshme për tashmë finale për të hyrë në sallonet e mëdha të kampionatit botror. Është gjithashtu gjithë Kosova, gjithë hapësira shqiptare, të gjithë kanë syt tek kjo ndeshje. Nuk janë vetëm ata 13.500 njerëz që kanë letër magjike për të qenë brenda në stadium, por janë dhe të tjerë që me zemër, me mendje janë këtu në Prishtinë, e cila tashmë është kthyer në kryeqytetin e futbollit. Kemi parë këtu shqiptarë që kanë ardhur nga çdo cep i globit. Janë kërkesa të jashtëzakonshme për bilet, por nuk mund të gjejnë. Megjithatë, ata që janë brenda stadium do janë njerëz që do ta ndihmojnë ekipin, por shumë zemra të tjera do festojnë. Si shikojmë këtu janë tifozët kuqezit, të cilët vinë. Zemra e Shqipërisë, zemra e Shqipërisë. Hajde t'ju pyes, nga jemi live. Mirë, janë të rinj që duket që po festojnë. Hello, we are live for CNN. Yeah. Where are you from? I'm from Germany. Germany? Yeah. But you're Turkish? I'm Turkish, I born in Germany, yeah. Yeah. What do you think about the atmosphere here in Kosovo? I think Pristina? atmosphere is very friendly and I think it will be a great match tonight. Yeah. I don't know who will win, but we will see it. Okay, është atmosferë shumë e bukur, është nga Gjermania, është suporton ekipin turk, janë nga Gjermania. What about you? I'm also Turkey, from Germany, yeah. Germany, yeah. Okay. His wife. Perfect. Altin, nuk I duam këta, duam tifozët shqiptar. It's very cool. Se ne jemi Okay, tifoz me Kosovën. Jemi tifoz me Kosovën, Altin. Edhe turk, edhe tifoz kosovarë kemi pas gjatë gjithë ditës, por kishim diçka fantastike. Okay, thank you very much indeed. What about the result?
2-0 Turkey. 2-0. 4-0. Mirë, ishin 2-0, thonë, fiton, më ne do të vazhdojmë këtu, jemi me operatorin, me zotin Aga, janë me tifozë cilët janë këtu, janë një grup shumë i bukur i tifozëve nga Kosova, jemi live për A2 CNN, përshëndetje. Nga vini? Prishtinës. Prishtinës. Jeton në Londër. Super, fantastike. Okej, ja dhe djali vogël sa bukur është ndeshur. Sa bukur. Bëni kësona. Si mendoni për ndeshjen sot? Do fitojmë. 3-1. Ndeshje e vështirë. 3-1 për Kosovën. A mendon? Okej. Ja shikojmë sepse edhe të gjithë janë gati për një ndeshje të madhe sot. Përshëndetje. Nga Tirana vi. Kanë ardhur shumë nga Shqipëria. Po, patjetër shumë. Okej. Super fare. Shikoni ç'a bëhet këtu, është një lumë njerëzish, kolorit ngjyrash, të gjithë gati për të festuar dhe për të mbështetur ekipin. Shikojmë pak edhe daullë dhe karakteristik. Unë do doja të pyesja nëse a zhgjitur një fan zone, pasi përveç atyre rreth 13.000 tifozëve në stadium, a ka një fan zone për gjithë ata të tjerët që nuk mund të ndodhë? Pak më parë në transmetimin e radhës, sepse ka qenë transmetime maraton të A2 CNN për sa i përket. Jo vetëm ekipet kësaj ndeshje, por edhe ndeshje të tjera, e treguam që është ngritur fan zone dhe gjithë ata që nuk kanë mundësi, të gjithë po shkojnë në fan zone. Do jetë një ekran gjigant, monitor gjigant në zemër të qytetit, pak metra më poshtë, ku ishte edhe lidhja e radhës, ku aty do të mbështesin gjithë me radhë se si do të jenë aty. Çuna, përshëndetje, jemi live për A2 CNN. Ç'a mendoni për ndeshjen e sotme? Është lojë pak e vështirë. Besoj se kemi me fitu 3-2. I shqiptarët janë nxehtë krejt Kosova nga Drenasi jemi. Nga Drenasi, keni ardhur shumë nga Drenica? Po, kemi ardhur ekstra prej Gjermanie me shiku ndeshjen. I urojmë Kosovës shumë fatë të fitojmë 3-2 sonte. Okej, ja është ideal. Faleminderit për ju, është një djalë i vogël këtu. Hajde, nga je? Nga Gjermania. Nga Gjermania, kush fiton sot? Kosova. Është bashkë me edhe me flamurin e Shqipërisë, po ju nga jeni? Nga Kosova. Nga Kosova. Ç'a mendon për ndeshjen? Kosova fiton. 3-0. Okej. Përshëndetje. Nga jeni? Që në kërkan më të ndruajtur se sa tifozët Kosovë, Shqipëri dhe Vllazni. Si flasin përpara kamerave. Këta duket se janë më të përmbajtur, më diskret, besoj se do të flasin më shumë pas fitores. Me njerë pasi ndeshja të përfundoj, atëre patjetër Altin do t'jenë më të lirshëm dhe do të shprehen më mirë. Po. Jo, problemi ja e ideal këtu për shembull nga jeti? Tirana më burr. Nga Tirana. Keni ardhur shumë nga Tirana? Po, live jemi, ka marrë me një shok të Shkupi. Live jemi, por ne shqiptarët jemi të edukuar, edhe në live. Apo jo? Atëherë ti themi faleminderit. E dim që sot fitojmë 4-0. 4-0. Nga jeti? Nga Kosova. Nga Kosova. Çfarë vendi Kosovës? Prizreni. A mendon që sot Kosova do zhvilloj ndeshje perfekte? Sot jam live për momentin. Po, jemi live. Sot Kosova do ta ketë lojën e saj më të mirë në histori. Okej, ja shikojmë një faleminderit shumë edhe ju për dhe ne të përshëndesim. Ja këtu flamurin e Kosovës e kemi këtu në këtë lidhje. Okej, atë që duhet të them, atë që kam parë gjatë gjithë ditës, kanë qenë njerëz të cilët kanë ardhur nga çdo cep i globit, natyrisht nga Shkupi, Tetova, kanë ardhur nga Tirana, kanë ardhur të gjithë së bashku për të festuar një ditë madhe të futbollit, sepse Kosova ka shumë pak vite që... A mund të më flasësh pak Altin për formacionin që presim sot që të luaj në fush, formacionin e Dardanëve, me çfarë emrash do të luaj trajneri ditën e sotme, nëse është zbuluar deri në këto momente. Tani formacionin zyrtar këtu nuk e kam në këtë moment që të ndjesh formacionin zyrtar të ndeshjes, por gjithsesi Kosova gjatë gjithë ndeshjeve ka treguar një futboll emocionues. Nga njëra anë është
Turqia që vjen me emra me shoqërinë e Çalhanoğlu dhe Vincenzo Montellës në një ndeshje emocionuese, ndeshje që mund të jetë edhe shapër trajnerët, sepse është Kupa e Botës dhe është shumë e rëndësishme kjo ndeshje. E di çfarë do të thotë nëse Kosova shkon sot dhe shkon dhe arrin e fiton ndeshjen, atëherë gjithë janë në ozonosfer. Por nga ana tjetër, Mark Poda ka dhe formacion e tij, mungesa e madhe është Ramani, i cili se nuk Ramani në mbrojtje lojtari Serie A, i cili do të mungoj, por zëvendësimet do të jenë të tilla që dhe në ndeshjen me Slovakinë në fitoren 4-3 në transfer erdhën lojtarë të cilët nuk stonuan dhe dhan fitoren për sa i përket ekipit të Kosovës. Natyrisht në sulm do të jetë vetë Muriqi, po urdhëro. Jo, po të dëgjoj Altin dhe mund të vazhdosh, po të dëgjoj shumë mirë, edhe po të pres që të më flasësh, të më tregosh ato çka di për formacionin dhe sigurisht unë e di se çfarë do të thotë që të fitojë Kosova dhe të shkojë në botror, por do doja të dija prej teje edhe si specialist futbolli, sa reale janë këto shpresa, sa reale është mundësia që Kosova të dalë sot me fitore. Vetëm një sekondë se kanë dëshirë djem që të flasin përshëndetje nga jeni. Nga Kosova, nga Gjilan. Se jemi live. Po ju? Prej Vitisën ana. Edhe ju. Gjithë bashkë jemi. Çfarë mendoni për ndeshjen e sot? Sonte kena një fitore shumë fort, 3-2. Hajde Kosovë! Kush i bën golet sot? Aslani hat-trick. Kush janë lojtarët më të mirë Kosovës? Me thuaj çik. Për momentin Zhegrova, edhe Aslani. Po Zhegrovën s'pe futin belojnë stola, mo Zhegrova e ka për momentin lojtari më të mirë. Okej. Ti mendon se Aslani po Muriqi? Edhe Muriqin e kena sonte në forma, mo gola ma shumë që kanë me dhonë sonte është Zhegrova dhe Aslani. Me sfush, Muslien e kena, ekipa është guri. Sonte është një fitore e madhe edhe për Kosovën e për Shqipërinë. Hajde! Hajde Kosovë! Mirë, natyrisht janë tifozët që ma bëjnë me dorë që duhen që të shprehen në kamerën e A2CNN. Atë që tham edhe më parë, Kosova do mundohet që të ketë një mesfush e cila të jetë në formën e filharmonikës, që të luaj gjithë fushën para mbrapa, një mesfush e cila krijon një muzikë të bukur, duke dhënë topin tek Muriqi, duke dhënë tek Fisnik Aslani, i cili ka qenë fantastik dhe kërkohet nga klube shumë të rëndësishme në Europë. Nga ana tjetër Muslia, një lojtar i cili ka arritur shumë performancën e tij në rrethin e meshësit të fushës. Të gjitha së bashku sot do të mundohen që të japin më të mirën e mundshme për të bërë një hëndër historike që të bëhet, që të bëjnë realitet një hëndër e cila ka qenë vite më radh. Ja ku janë Altin, unë të falenderoj shumë për këtë lidhje, do të kemi mundësi edhe për lidhje të tjera në vazhdim, sepse vazhdon transmetimi maratoni A2CNN. E dëgjojmë edhe këtë tifoz nga Prizreni, i cili në të momente duke folur për gazetarin tonë Altin Sulçe. Po fitojmë sot. Urime ju qoftë gjithëve, fituria. Faleminderit për urimet, faleminderit edhe ty Altin. Është mëduri kjo që ndodh. Ne do ta mbyllim për momentin, sigurisht do të kemi mundësi të lidhemi edhe më vonë pasi vazhdon transmetimi i maraton, punë të mbarë në vazhdim. Faleminderit të nderuar televizionistë, e shkëputim të lidhje nga Prishtina ku kemi gazetarin tonë Altin Sulçe, i cili po na sjell gjithë atmosferën e bukur të parandeshjes me tifozët të cilët hynë në stadium apo të tjerë që shkojnë në drejt fanzonës, e cila është ngritur posaçërisht për të ndjekur ndeshjen, por gjithashtu edhe kombëtarja shqiptare e futbollit ka sot një ndeshje më të thjeshtë dhe më pak të rëndësishme, një përballje me Ukrainën që mund të jetë edhe fundit për trajnerin Silvinjo. Këto na i shpjegon Dea Kozma, të cilën ne e kemi në këtë moment në lidhje të drejtë për drejtë. Dea, përshëndetje edhe mirë se vjen. Çfarë pret kombëtarja e futbollit, çfarë do të tregojë me këtë ndeshje sot me Ukrainën dhe mbi të gjitha na shqetëson sigurisht edhe ardhmja e trajnerit të kombëtarës. Pra, a janë të vërteta zëra që kjo mund të jetë ndeshja e fundit e Silvinjos me kombëtaren tonë?
me zemrën në Kosovë Suela, mirë po vëmendjet veçantë sot ka edhe kombëtarja shqiptare e futbollit, e cila do të luajë një ndeshje për formalitet me Ukrainën pas eliminimit në play-offin e botrorit nga Polonia. Në fakt një ndeshje që mund t'i vlej shumë djemve kuqezi për të ngritur sadopak moralin pas atij zhgënjimi në Varshavë, një ndeshje edhe për statistika, pasi nëse do të shohim historinë, dominon Ukraina në 8 përballje që ne kemi luajtur me Ukrainën, në 6 ndeshje kanë fituar kundërshtari, vetëm një herë ka fituar Shqipëria dhe një takim është mbyllur në barazim. Ndërkohë, nëse do të shohim ndeshjen e fundit, ka qenë pikërisht dueli i edicionit kaluar në Ligën e Kombeve, ku arritëm që të fitonim 1-2 ndaj Ukrainës, por ka qenë pikërisht ky vit kur Shqipëria për fatin e keq shkoi një ligë më poshtë në Ligën C të Ligës së Kombeve, pra çfarë do të thotë nuk ka qenë performanca më e mirë e kombëtares shqiptare, por do të jetë një ndeshje më së shumti për t'i dhënë hapësirë edhe lojtarëve të cilët nuk kanë marrë shumë hapësirë apo minuta në kualifikueset e botrorit, apo qoftë edhe në ndeshjen gjysmëfinale të play-offit ndaj Polonisë. Mbetet për t'u parë nëse trajneri Silvinho do t'i besoj emrave të rinj, emra të cilat i kanë thirrur në kombëtare edhe si risi në listën e tij, apo futbollistëve të cilët tifozët apo edhe media ka këmbgulur shumë për të qenë pjesë e formacionit me Meti apo Muçi, the pak më parë edhe për një formacion të mundshëm. Në fakt grupi do të jetë shumë ndryshe nga ai çfarë ne pam me Polonin, pasi përveç Ajetit dhe Ylber Ramadanit, që ishin 2 futbollistët e parë që u larguan nga kombëtarja, së fundmi ka qenë edhe Ernest Muçi, i cili është komunikuar nga Departamenti i Federatës Shqiptare të Futbollit, i cili ka postuar një dëmtim, megjithatë në Turqi e hedhin poshtë këtë lajm, duke thënë se pikërisht futbollisti shqiptar do të jetë gati për ndeshjen e kësaj fundjavë që Trabzonspori, ekipi ku luan shqiptari, do të përballet me Galatasaray, një ndeshje shumë e rëndësishme për ekipin e tij, i cili duhet me dojë mos fitoria. Mbetet për t'u parë nëse ky largim i Muçit ka qenë thjesht një arsye, të themi kështu, dëmtimi që Federata Shqiptare ka dhënë në të paktën në komunikimin zyrtar të saj, por mbetet për t'u parë dhe nëse futbollisti shqiptar do të luajë në fundjavë. Një gjë është e sigurt, në miqësoren përballë Ukrainës ai nuk do të jetë. Ndërkohë së fundmi është larguar dhe Ardian Ismaili. Mbrojtësi ka postuar një dëmtim në seancën e fundit të servitorit dhe nuk do të jetë prezent për trajnerin Silvinho. Ndërkohë nga ana tjetër Yasir Hasani duket se ka lënë pas dëmtimin që pësoi, çfarë bëri që edhe në ndeshjen me Polonin ta ndiqte nga tribuna, do të jetë gati për teknikun brazilian dhe nëse do të jetë apo jo nga minuta e parë, kjo mbetet për t'u parë. Megjithatë, një formacion i mundshëm që pritet të jetë sot në port do të jetë Tomas Rakosha, në të maj do të jetë Pilo, një futbollisti i cili u aktivizua për disa minuta me Polonin, por pa dhënë një performancë shumë të mirë. Në krahun e djathtë do të jetë Ivan Balliu, në qendër në vend të Ajetit dhe Ismailit të dëmtuar tashmë do të jetë Klis Mancakis së bashku me kapitenin Berat Gjimshiti, ndërkohë mes fushës do të jetë me të përhershmit Laçi, Aslani dhe Sheu, dhe mbetet sulmi, një nga repartet që ka sjell shumë dyshime, një balotazh mes Uzunit dhe Brojës që do t'i bashkohet Hoxha dhe Mehmeti. Ky pritet të jetë formacioni paraprak, megjithatë deri në fund, ashtu sikurse e tha edhe trajneri Silvinho, të paktën në konferencën për shtyp, nuk e ka vendosur ende se cilët do të jenë 11 titullarët që ai do të hedhë në fushë. Mbetet për t'u parë nëse do të ketë në një surprizë të fundit, edhe pse sikurse e thash edhe pak më parë, do të jetë një ndeshje edhe për lojtarët të cilët nuk kanë marrë shumë minuta, shumë hapësira në kualifikueset apo edhe në gjysmëfinalen e play-offit. A do të jetë kjo ndeshja e fundit e trajnerit Silvinho me kombëtarin shqiptar? Kjo është pyetja që po bëhet më së shumti dhe mbetet kryefjale ardhmja e teknikut brazilian, nëse do të jetë apo jo me kombëtaren shqiptare, por me shumë gjasa jo, për shkak se kontrata e tij mbaron në fund të korrikut. Pra nëse ne do të kualifikoheshim në botror, do të mbaronte në fund të këtij kompeticioni. Por duke qenë se u eliminuam që në gjysmëfinalen me Polonin, duket sikur kjo do të jetë ndeshja e fundit e teknikut brazilian që me kombëtarin shqiptar gjithsej ka arritur 33 ndeshje, nga cilat 15 fitore, 7 barazime dhe 11
humbje. A do t'jetë lam të mira me skuadrën Kuqezi pikërisht pas 90 minutash miqësore me Ukrainën në Valencia, kjo mbetet për të parë, mirë po që tani kanë qarkulluar në fakt emrat që mund ta zëvendësojnë trajnerin Silvinho në krye të pankinës së Shqipërisë, ku emri më i përfolur është ai i legjendës së futbollit italian Fabio Cannavaro, i cili ka një karrierë shumë të pasur si futbollist, kampion bote me Italinë, por një karrierë shumë të shkurtër si trajner. Kujtojmë që e ka nisur në 2019 me kombëtaren e Kinës, aktualisht është trajner i kombëtares së Uzbekistanit, e cila është kualifikuar në Kupën e Botës dhe pritet që pas përfundimit të këtij kompeticioni ai të ketë një bisedë edhe me presidentin e Federatës Shqiptare të Futbollit, Armand Duka, për të folur për të ardhmen e tij dhe nëse do të jetë apo jo në stolin Kuqezi, mirë po një fakt është që ai e ka vizituar shpesh Shqipërinë, pra e njeh mjaft mirë mentalitetin shqiptar dhe objektivat e kombëtarit shqiptar, e njeh mjaft mirë djemt Kuqezi. Mbetet për të parë nëse do të jetë ai i cili do të zëvendësojë Silvinhon në fund të këtij rrugtimi të tij me kombëtaren shqiptare. Ndërkohë unë e di ideja që ashtu se nisi edhe këtë raportim, zemra jote është tek Kosova në këtë momente, tek sfida shumë e rëndësishme e Dardanëve përballë Turqisë, dhe sigurisht do doja të ndaleshim pak edhe për të ndeshje për të folur së bashku, pasi e di që ti, duke qenë edhe gazetare e futbollit në A2 CNN, ndjek rregullisht të gjitha informacionet që vinë për futbollin. Çfarë presin Dardanët nga kjo ndeshje dhe sa reale janë shanset e tyre për të fituar përballë Turqisë, për të prerë kështu biletën përfundimtare drejt botrorit në Amerikë? Suela, është 90 minuta larg historisë. Realisht askush nuk mund ta mendonte në fillim kur u hodh shorti dhe kur Kosovës i ra në grupin e ferrit në thonjza me Zvicrën, Suedin apo edhe Slovenin, pas kush mund ta mendonte që Kosova tani mund të arrinte dhe të besonte realisht për një bilet në botrorin e vitit 2026. Vetëm 2% ishin shanset e Dardanëve për të kualifikuar në Kupën e Botës në fillim të kualifikueseve të botrorit. Mbase fryma e grupit, karakteri i fortë në fushë, gjithmonë luftarak, edhe duke u futur si të barabartë në fushë përballë çdo kundërshtari, ka bërë që realisht Kosova të bëjë një paraqitje shumë dinjitoze përballë çdo kundërshtari, pavarësisht nëse kanë eksperiencën apo jo, apo cilësitë me ekipe të cilat kanë vite që dominojnë futbollin botror. Përballemi me një kundërshtar që realisht ka të paktën në treg vlera e lojtarëve të Turqisë arrin shumë herë më shumë se sa e Kosovës, 3 fish më shumë. Nëse vlera totale e kombëtares së Kosovës është 140 milion euro, Turqia nga ana tjetër e ka 3 fish më shumë, gati 340 milion euro. Megjithatë, ndonjëherë statistikat apo historia në ndeshje të tilla ku gjithçka do të vendoset për 90 minuta nuk ka rëndësi. Kosova ka treguar që me atë paraqitje që ka bërë, të paktën në kualifikueset e botrorit, luajti si e barabartë përballë Suedisë, luajti si e barabartë përballë Slovenisë, arriti që të marrë fitore historike dhe realisht me grupin që ka funksionojnë të gjithë si një grup, si një familje e plot, dhe kjo e bën çdo më të veçantë. Pra, nuk janë individualistë, janë një grup i cili kërkon dhe synon vetëm një qëllim, fitoren. Duhet themi që ka në përbërjen e ekipit lojtar si Vedat Murishi, i cili aktualisht është golashënuesi i dytë në La Liga, në futbollin e elitës spanjoll, pa veçuar edhe Fisnik Aslanin, i cili realisht ka bërë paraqitje shumë mira në Bundesliga me Hoffenheim dhe është shumë pranë transferimit tek Barcelona. Aktualisht Fisnik Aslani është lojtari më i shtrenjtë në shqiptar, kushton rreth 30 milion euro. Pra ka një kompakt si grupi sigurisht merit veçantë në të gjitha sukseset e përfaqësueses së Kosovës, ka edhe Franco Foda, trajneri i cili arriti të besojë tek ta djem, mbase fillimi i rrugtimit të Kosovës nuk ishte ashtu sikurse të gjithë do donin, pasi u mundën 4-0 nga Zvicra. Megjithatë, reagimi i tyre, ndryshimi i skuadrës u pa që tek ndeshja e dytë edhe deri në fund, duke arritur që të sigurojnë vendin e dytë në një grup me kundërshtar si Zvicra, Suedia apo Slovenia. Ashtu se thënë ti vetë në fillim që ishte grupi i ferrit. Dhe përveç se kanë mbështetjen e gjithë tifozëve, kanë dhe mbështetjen e politikës apo jo, sepse sot ka reaguar dhe kryeministri Albin Kurti për ta.
Sot ka reaguar edhe kryeministri Albin Kurti duke i dhënë një mbështetje shumë të madhe kombëtares përfaqësueses së Kosovës pas 500.000 euro që ai i premtoi nëse kalonin gjysmëfinalen e play-offit përballë Slovakisë. Tani më i ka dhënë një tjetër premtim që nëse arrin që të kalojnë në finalen e madhe me Turqinë në stadiumin Fadil Vokri, do të marrin 1 milion euro. Dhe përveç kësaj, FIFA nga ana e saj për çdo kombëtar që arrin që të kualifikohet në botror dhe të marrin një bilet për në Kupën e Botës, shpërblehet me 9 milion euro. Shuma të tilla në fakt Federata e futbollit të Kosovës nuk i ka parë ndonjëherë, pasi është njohur nga UEFA apo nga FIFA 10 vite më parë dhe ky sukses është realisht i jashtëzakonshëm. Ishte shumë afër edhe europianit në 2020-ën, por këtë herë është më afër se kur një bilete për në kompeticionin më të rëndësishëm të futbollit botror, Kupa e Botës, duke qenë mes gjigantëve të futbollit botror, vetëm 90 minuta larg. Fillimisht detyra do të jetë për të mundur Turqinë, një ekip që në letër mund të jetë më i fortë, por jam e sigurt që me ata 12.000 tifozë në stadiumin Fadil Vokri, por edhe një shqiptari e tërë që është duke mbështetur kudo ku është, jam e sigurt që Kosova mund t'ja dali dhe mund të bëj surprizën e madhe në këtë kompeticion. Flasim pak edhe për ekipin turk, nuk e kanë kaluar mirë natën apo jo, pasi janë pritur me fishek zero nga Dardanët, ndërkohë që kosovarët në mëngjes e kanë treguar shumë mirë mikpritjen e tyre sepse kanë ofruar falas kafe për të gjithë tifozët. E vërtet në fakt nata nuk ka qenë më e mira për lojtarët e Turqisë dhe këtë e ka treguar ajo festa që ka nisur që në orët e para të mëngjesit nga tifozët Dardan, të cilët kanë ndezur fishek zjarre afër hotelit kombëtar ku qëndronte kombëtarja turke, kjo edhe për t'i shpërqendruar, për t'i lënë pa gjumë, për të mos qenë në formën e tyre më të mirë sot në mbrëmje. Megjithatë, këtë sikur e kanë ndryshuar disi mëngjesin e ditës së martë, ku disa nga baret apo kafet e Prishtinës i kanë dhuruar kafe falas tifozëve turq, të cilët duhet thënë se kanë qenë të shumë në numër. Kjo edhe një formë mikpritje që ne i bëjmë tifozëve miq, të themi, në këtë ndeshje shumë të rëndësishme me shumë rivalitet. Megjithatë kemi treguar respekt edhe i kemi pritur me këngë, me valle, me qeleshe, me flamurin dhe realisht Suela të vjen shumë keq që në ditë të tilla kur kombëtarja e Kosovës ka një ndeshje shumë të rëndësishme siç është ajo me Turqinë, ta shohësh Tiranën, kryeqytetin e Shqipërisë, ka qetësi, me pak njerëz. Jam e sigurt që në Kosovë nëse do të luante kombëtarja shqiptare, aty do të kishte edhe fanzonat për ta parë ndeshjet e kombëtares shqiptare, por këtë herë në Tiranë, në zemrën e Shqipërisë, nuk e kanë menduar diçka të tillë dhe siç mund ta shihni, jam tek sheshi Italia, aty ku bëhen zakonisht edhe fanzonat e tifozëve ku mblidhen të gjithë, edhe festojnë njësoj si për përfaqësuesen e Kosovës, ashtu edhe për kombëtarin Kuqezi. Ka pak njerëz, ka pak lëvizje që mbase në sekondat e fundit qytetarit kanë zgjedhur edhe se ku do ta shohin ndeshjen sot. Dhe të vjen realisht keq ta shohësh Tiranën ka qetësi, por shpresoj që realisht festa e vërtet të jetë pas 90 minutave në rast se Kosova arrin që të marrë biletën historike për në Kupën e Botës 2026. Vazhdimisht kam dëgjuar miq të mi, qytetarë të Tiranës, të cilët janë organizuar të gjithë do ta shohin së bashku ndeshjen, pra kudo në kryeqytet dhe në të gjithë Shqipërinë do të shihet vetëm kjo ndeshje, pra përballja e Kosovës me Turqinë janë organizuar të gjithë dhe nëse kemi fatin e madh që të fitojmë, jam e bindur që ai shesh do të përmbytet nga njerëzit në brendën e sotme, prandaj këtë ja uroj me gjithë zemrën në Kosovës. E uroj edhe për ty, pasi e di që ke punuar me mishë me shpirt gjatë gjithë këtyre ndeshjeve kualifikuese për të dy kombëtarët. Faleminderit Dea Kozma dhe punë të mbarë në vazhdim. Përplasjet mes saj dhe kryeministri detyruan Elisa Spiropalin që të pranojë që në Partinë Socialiste po shtypet debati dhe po shpërblehen ata që nuk e meritojnë, ndërsa Erion Braçe edhe një herë ua konfirmoi të gjithëve se kandidaturën e tij për Tiranën do ta çojë deri në fund.
Pas afro 13 vitesh në pushtet, duke që socialistët nuk po notojnë më në ujëra të qeta. 2 prej tyre po I trazojnë këto ujëra në selinë roz, duke ngritur zërin në nivele që nuk ishin parë dëgjuar më parë në këto vite pushteti socialist. Dhe kritikat e para vjen nga ish kryetaria e Kuvendit Elisa Spiropali, e cila ngre alarmin se partia po kthehet në një strukturë të mbyllur dhe flet për normalizimin e arrogancës dhe shtypjen e debatit brenda familjes politike. Është Shqipëria që ideoi ky burri këtu, Skënderbeu, Shqipëria europiane, dhe ka vetëm një njeri që mund ta bëjë realitet këtë ëndër. Është Edi Rama. Pasi e largoi si nga posti ministrës së jashtme, ashtu edhe nga drejtimi I qarkut të Tiranës, socialistja është rebeluar ndaj shefit të saj politik, duke e akuzuar atë për ndërtimin e një modeli që shpërblen atë që bindet, jo atë që vlen. Ky model nuk imponon vetëm vendime, por ndërton një kulturë ku bindja konsiderohet virtyt dhe përshtatja shpërblehet më shumë se merita, duke e zhvendosur gradualisht politikën nga një hapësirë konkurrencës së ideve në një strukturë të mbyllur, ku rëndësi ka sa përshtatesh, jo sa vlen. Në këtë klim, frika nuk ka nevojë të shpallet për të ekzistuar, ajo ndihet, shpërndahet në mënyrë të heshtur dhe bëhet pjesë e një rendi të ri, ku njerëzit mësohen të masin fjalët, jo për nga vërtetësia, por për nga pasojat. Në shumë rreshta ku promovohet morali politik, Elisa Spiropali nuk përmend në asnjë rresht emrin e Edi Ramës, por reagimi vjen pas përplasjeve verbale me të në mbledhjet me dyert të mbyllura. Si ish krye diplomate, Spiropali zbulon që në Shqipëri, Europa përdoret vetëm si retorik politike. Ndërkohë, Europa mbetet referencë e përhershme në diskurs, një fjalë që përdoret për të legjitimuar çdo drejtim. Në këtë pikë, politika përballet me një pyetje që nuk mund ta shmang. A jemi duke ndërtuar një sistem që prodhon përgjegjësi, apo një sistem që e justifikon dhe riprodhon veten? Fitoria nuk merret, ajo provohet. Ndërsa Spiropali ka dhënë kohë të vërtetës së saj për të marrë formë, Erion Braçi është hedhur në aksion, pasi shpalli kandidaturën nga njësia 5 për kryetar të Bashkisë së Tiranës dhe mori duart trokitjet nga socialistët e bastionit të Majt në kryeqytet, u bën të qartë atyre që e duan dhe atyre që nuk e duan, se kjo ofertë e tij nuk është vetëm një shashk politike. Ka një pyetje që përsëritet shpesh në to. E ke seriozisht apo po tallesh me ne njerëzit? 2 gjëra. Unë nuk tallem kur me njerëzit, se kam bërë kur dhe nuk ka gjas që të ndodh në mua që të tallem me njerëzit. Asnjëherë. E dyta, po e kam seriozisht dhe do shkoj deri në fund me ju bashkërisht. Pikpyetja që ngrihet në këtë fazë, a është rebeluar Braçi nga zgjedhjet që ka bërë Edi Rama për kryeqytetin, ku në nëntore konfirmoi Ogerta Manastirliun si kandidate të PS-s, edhe pasi kushtetuesja zhbëri dekretin e Begajt për zgjedhjet e parakohshme në Tiranë, apo është një skemë dakordsuar? Së bashku me Ogertën, që ishte dhe mbetet kandidatja jonë për të drejtuar Tiranën kur të vinë zgjedhjet. Përkundrejt këtij realiteti, brenda Partisë Socialiste, kryesocialisti Rama zgjedh të mos sqarojë përkundrazi të fajsojë median. Sipas tij, raportimi në media nuk lidhet me bisedat dhe analizat e kryera për sektor të ndryshëm të shërbimit publik, por çfarë I tha Edi Rama njërit edhe çfarë I tha Edi Rama tjetrit? Ishte e pabesueshme edhe për mua që besoj që nuk ka më çfarë më surprizon, që ne mblidhemi në një mbledhje të zgjeruar të grupit parlamentar me qeverinë, gjë që e kemi vendosur ta bëjmë çdo fund muaji për të trajtuar tema specifike, për të dëgjuar qeveria, deputetët qeverinë, I kushtojmë orë të tëra në këtë rast çështjes pronave, çështjes shërbimit të kadastrës, problematikave në këtë shërbim, ecurisë, reformës në kadastër, shumë gjërave pozitive që janë bërë, shumë gjërave që duhet vazhdojnë të bëhen. Fillojmë në orën 11, dalim në orën 6, edhe mediat kombëtare. Nuk po diskutoj tenxhere dhe vogla, apo ato
të mbushura me helm që mëngjes. Po media kombëtare raportojnë për publikun çfarë i tha Edi Rama njërës e qarë i tha Edi Rama tjetër. Diskutimet mes shumicës dhe pakicës në Komisionin e Posaçëm për reformën zgjedhore rikthejnë kushtëzimet mes palëve, duke cilësuar sistemin aktual toksik që favorizon partinë në pushtet. Opozita kërkon që ky komision të përfshijë në draft koalicionet parazgjedhore. Partia Socialiste nuk kundërshton kategorikisht, por e kushtëzon ndryshimin e sistemit edhe me uljen e numrit të deputetëve. Ne duhet të rikthejmë përsëri diskutimin dhe gjejmë zgjidhje me kompromis në lidhje me çështjen e koalicioneve parazgjedhore. Ka dëmtuar pluralizmin politik në Shqipëri heqja e atij mekanizmi. Sot fiksionet juridike të kodit zgjedhor vrasin mundësinë e partive që të hyjnë garë me emrin e tyre, me identitetin e tyre dhe thonë kjo është vota jonë dhe nuk na ka ngrënë njeri. Këtu bëhet fjalë për të ndryshuar formula brenda asaj që quhet koalicion parazgjedhor. Formulat janë çështje që një herë mirë kanë marrë përgjigje me reformën e vitit 2020, me ndryshimet kushtetuese dhe me ndryshimet e kodit zgjedhor. Ky sistem zgjedhor është sistem toksik për partitë politike, për pluralizmin në parlament, për demokracinë në Shqipëri. Nëse vërtet do të kemi dëshirë të ndryshojmë sistemin zgjedhor, e para ne nuk kemi mandat të ndryshojmë kushtetutën si komision, por dhe këtë mund të bëjmë nëse do të ketë një dakordsi politike. E dyta, ne duhet të trajtojmë reformën në tërësi. Nga ana jonë ka pasur një propozim të bërë publik që të rishikohet edhe numri i deputetëve apo ajo që quhet superstrukturë kushtetuese në Shqipëri për të gjetur një kompromis të përbashkët. Sistemi zgjedhor, nëse do të trajtohet së bashku me çështjet e tjera të propozimeve për ndryshim në kushtetues dhe unë e jap konsensusin paralelisht me atë që u thot. Let mos i vëmë këtë themi që po deshim bëjmë pazare, trajtojmë çështjet në parim. Tu çdo lloj keq interpretimi që mund bëhet, histori komisionesh me mandat kushtetues nuk është tu çështja. Nëse këtu do vi nevoja për të diskutuar ndryshimin e sistemit zgjedhor dhe kjo prek ndryshimin e kushtetutës, e kemi bërë dhe tjera, do ta bëjmë. Ne do vazhdojmë të negociojmë për gjërat që janë politike, s'tu është negociat politike, tash na dëgjojnë shqiptarët. Nuk është mod diri këtu. Nuk kam rekomandime standarde. Këtu është çështje se cila palë zgjedh si është më mirë për veten e saj. Hajde të gjejmë kompromis te interesi politik i huaj dhe te interesi politik i jonë. Sali Berisha, i shoqëruar nga Gazmend Bardhi dhe Albana Vokshi, zhvilloi një takim me përfaqësues të Asamblesë Parlamentare të Këshillit të Evropës në Tiranë. Ai deklaroi se parlamenti fsheh ftesat ndaj opozitës. Kreu i Partisë Demokratike pohoi se ka informuar përfaqësuesit rreth asaj që opozita e quan narkoshtetin e Edi Ramës. Informova përfaqësuesit e Asamblesë Parlamentare të Këshillit të Evropës se parlamenti shqiptar në mënyrën më banditeske nuk njofton anëtarët e delegacionit të parlamentit shqiptar në Asamblenë Parlamentare të Këshillit të Evropës për takimet e kërkuara nga anëtarët e delegacionit. Dhe se kryetaria e delegacionit shqiptar në Asamblenë Parlamentare të Këshillit të Evropës është një hajdute me çizme, e cila pasi ka vjedh me të shoqin 10.000 metër katror trull në bregun jon, duke e paraqitur me dokumenta të falsifikuara si pronë e të shoqit, rezulton se ishte pronë publike dhe kryetari i bashkisë futet në burg, kurse Olta e anturazhit Edi Ramës dërgohet kryetare delegacionit të deputetëve të shqiptar në Asamblenë Parlamentare të Këshillit të Evropës.
Kryetari i Partisë Socialiste dhe njëherëzi kryeministri Edi Rama gjatë takimit në njësi numër 7 në Tiranë u shpreh se nëse qeveria do të heqë çmimin e qarkullimit, është e vërtetë që do të bjerë çmimi i naftës. Por sipas tij, ana tjetër e medaljes bën që çdo posedues mjeti të pagojë taksën 4 fish. Ajo që ka interes për njerëzit është çfarë po ne çfarë po bëjmë këtu. Çfarë mund të bëjmë dhe çfarë po bëjmë. Sepse faktikisht po bëjmë diçka shumë të rëndësishme. Te nuk kemi në dorë, edhe të duam që ta ulim çmimin e naftës aty ku do të dëshironin gjithë. Ose që ta bëjmë të padukshme rritjen në kushtet kur nafta kërcen përtej asaj që është zakonisht, dhe zakonisht është më lart se sa në disa vende rreth rrotullit, sepse ne aty kemi edhe taksën e qarkullimit. Dhe ne kemi bërë llogarinë. Nëse ne e heqim taksën e qarkullimit nga çmimi i naftës, çmimi do të bjeri. Por ama të gjithë ata që kanë një automjet do duhet paguajnë 4 fishin e asaj që ju bie sot, mesatarisht. Disa ju bie dhe më pak, disa do ju bie dhe më shumë. Atëherë në vend se t'i ngarkojmë me 4 fishin të gjithë, ne kemi menduar që më mirë kush shpenzon më shumë naftë, paguan më shumë. Ministria e Bujqësisë dhe Zhvillimit Rural ka vendosur që ta heqë nga skema për këtë vit mbështetje me naftë për buqit dhe blegtorët shqiptar. Kjo në një kohë kur toka pret të punohet dhe çmimi i karburanteve po prek nivele rekord. Bujqit dhe blegtorët shqiptar nuk do të përfitojnë më para për naftë nga qeveria. Ndonse ishte masa më e kërkuar nga fermerët, Ministria e Bujqësisë dhe Zhvillimit Rural ka vendosur ta heqë nga skema kombëtare mbështetëse për këtë vit. Kjo në një kohë që toka pret të punohet dhe çmimi i karburanteve po prek nivele rekord. Mbështetja për fermerët, e cila është pjesa e naftës që ju mendoni, është ulja e kostove. Dhe ne në uljen e kostës, këtu janë parat që janë në gjithë të skemë, përveç se janë rritë nga qeveria shqiptare, nga 4.6 në 5.2, sot është një mas tjetër ku të gjithë fermerët përfitojnë pa përjashtuar askënd. Heqja e naftës vjen në një kohë që çmimet e plerave kimike thuajse janë dyfishuar, duke pamundësuar blerjen e tyre nga bujqit. Presidenti Amerikan Donald Trump sulmon aleatët që siç tha nuk e ndihmuan në luftën me Iranin. Gati mbaruan punë me Iranin. Tani shkoni merreni vet naftën tuaj në Hormuz, deklaroi kreu i Shtëpisë së Bardhë, pak pasi Wall Street Journal raportoi se po mendon të tërhiqet nga lufta edhe nëse ngushtica do të vazhdojë të qëndrojë mbyllur. Pak pasi Wall Street Journal raportoi se presidenti amerikan Donald Trump po mendon të jap fund luftës në Iran, edhe nëse ngushtica e Hormuzit do të vazhdojë të qëndrojë mbyllur. Kreu i Shtëpisë së Bardhë përforcoi një skenar të tillë përmes një postimi në rrjetet sociale. Trump tha se vendet si Britania e Madhe, të cilat nuk janë në gjendje të marrin karburant për shkak të bllokadës në ngushticën e Hormuzit, duhet të gjejnë pak guxim të vonuar, të shkojnë në ngushticë dhe thjesht ta marrin, duke sugjeruar se thuajse kishin mbaruar punë me Iranin. Ai u drejtua me një mesazh të fortë aleatëve që siç pohoi nuk e kishin ndihmuar në operacionin ushtarak. Të gjitha ato vende që nuk mund të sigurojnë karburant për avion për shkak të ngushticës së Hormuzit, si Mbretëria e Bashkuar, e cila refuzoi të përfshihet në shkatrimin e Iranit, kam një sugjerim për ju. Së pari blini nga SBA, ne kemi me bollok, dhe së dyti mblidhni pa guxim të vonuar, shkoni në ngushticë dhe thjesht merrni atë. Do t'ju duhet të filloni të mësoni si të luftoni për veten tuaj. SBA-ja nuk do të jetë më aty për t'u ndihmuar, ashtu siç nuk ishit ju aty për ne. Irani është në thelbi shkatruar. Pjesa e vështirë ka mbaruar. Shkoni dhe merrni vet naftën tuaj. Trump vjon mëtej duke sulmuar Francën që siç tha nuk lejoi avionet e furnizuar me pajisje ushtarake drejt Izraelit të kalonin mbi territorin francez.
Franca nuk na ka ndihmuar as pak lidhur me kasapin e Iranit dhe SBA do ta mbaj mend, tha ai. Deklaratat vijnë pasi Irani sulmoi dhe i vuri zjarrin një cisterne të mbushur plot me naftë bruto pranë brigjeve të Dubait, disa orë pasi presidenti amerikan kërcënoi se SBA do të shkatrojë impjantet energjetike dhe puset e naftës së Iranit nëse nuk hap ngushticën e Hormuzit. Imazhet të publikuara nga korporata e naftës së Kuvajtit treguan dëmet në anjen Al Salmi me flamurin kuvajtian. Autoritetet në Dubai thanë se i kishin shuar flakët pas sulmit me dron dhe se nuk ishte pasur rrjedhje të naftës dhe as të lënduar mes pjesëtarëve të ekuipazhit. Sulme dhe interceptime të reja u raportuan në Izrael, Iran dhe Emiratet e Bashkuara Arabe, me disa të plagosur në Dubai si pasojë e shpërthimeve. Mes raportimeve se Trump u ka thënë ndihmësve se dëshiron të tërhiqet nga lufta, edhe nëse ngushtica e Hormuzit mbetet e mbyllur. Një zëdhënës i ushtrisë izraelite deklaroi se vendi i tyre është i përgatitur për të vijuar operacionet përgjatë javëve në vazhdim, ndërkohë mira ushtarë të tjerë amerikan kanë bërritur në lindjen e mesme. Të nderuar shikues, ne këtu kemi përfunduar për zhvillimet e fundit. Na ndiqni në faqen tonë të internetit adycnn.com, ndërkohë falenderoj për vëmendjen edhe shikim të këndshëm të programeve tona në vijim.